tregove këtë. Prita shumë. 6 burra që mos lën një grua. Apo dhe mua. Edhe ti bash. 6 burra që mos lën një grua që të flas, un këtu kam parë në opinion. Ës nuk kam çfarë të bëj. Të riqem. E pranoj gabimin. Dhe nuk është mirë kjo për gjithë ju. Ja. E them me plot gojë. Rama do të thotë. Nuk ka, nuk ka asnjë lloj gentilese. Të tillë gentilese e kam parë tek doktor Berisha, që më ka lënë që të flas kur kam dashur që të shpreh mendimin tim. Tani nuk e di a keti ndonjë pyetje. Mund të thosh që Basha s'ka lënë të flasësh. Mund të ketë edhe Rama do ta bëjë disi më shumë. Dhe Rama do ta. Edhe Rama është gentleman. Ai ka 12 ministër trajtoje seriozisht se vetë. Un po flas për marrëdhënien që kam patur me zotin Berisha dhe zotin Basha. Po. Mund të flas nga eksperjenca ime e shkurtër në Partinë Demokratike, po gjithsesi e kam ndjekur nga larg, madje do doja të thoja edhe të sqaroja disa gjëra për njerëzit që janë kurioz edhe për pozitën time. Unë vi nga një familje që është konsideruar e majt. Çdo më thënë e majt, që ka votuar PS-n. Që ka votuar PS-n. Familja, partën, edhe ti personalisht? Familja, familja. Jo, unë personalisht, familja. Unë kam kryuar bindjet e mia me kohën, edhe duke punuar këtu në televizion, edhe duke parë, dhe bindjet e mia janë kthyer gjatës. Më shumë është përforcuar kjo bindje gjatë kohës që kam jetuar në Zvicër, dhe me dëshirën për ndryshim unë erda për të dhënë kontributin tim për ndryshimin. Vetëm kam një pyetje këtu. Po. Situata nga Zvicra me situatën në Shqipëri ishte pak e ndryshme kur e shef ajo? Shumë e ndryshme, domethënë debatet televizive këtu janë shumë të ndezura. Por ama njerëzit nuk është se e vrasin mendjen kaq shumë, të paktën nuk përkthehet me vot kjo. Po. Për ato që bisedojnë kafeneve. Dhe kjo ka qenë zhgënjyse për mua, por desha të ndalesha tek eksperjenca ime e shkurtër në PD. Tek eksperjenca